shqiptarët shkojnë jashtë për të emigruar, për të, siç e thash, për të gjetur mundësitë më të mira për veten e tyre, por ka edhe mjaft shqiptarë që kthehen për të investuar në Shqipëri. Kjo vajtje ardhi është një proces që nuk ndodh vetëm në Shqipëri, po është proces i hershëm, siç e thash, ka ndodhur në çdo vend të botës. Edhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë një shtet emigrantësh. Megjithatë, siç e thash, Shqipëria nuk ka asgjë të jashtëzakonshme në këtë proces migrimi apo emigrimi. Është ashtu, është në shkallën e normalitetit të një vendi në zhvillim. Madje janë, mund të them që disa vende që tashmë janë të integruar në Bashkimin Evropian, që po e vuajnë mjaft pjesën e fluksit të emigrimit, sidomos ta themi në pjesën e sektorit të shërbimit shëndetësor. Kroacia, Portugalia, Polonia, sikurse thash, kanë një problem të madh me eksodin e mjekëve apo të infermierëve, të cilët zgjedhin të ushtrojnë profesionin e tyre në vende që për të njëjtin profesion paguhen 3 apo 4 herë më lart. Kjo është diçka normale. Sikurse është dhe normale që brenda një vendi dikush nga jugu të shkojnë në veri apo anasjellë. Njerëzit do përpiqen gjithmonë për më mirë. Po, thjesht unë ju referova azil kërkuesve, bën diferencën mes atyre që kërkojnë në punë dhe atyre që shkojnë si azil kërkues. Dua të futem pak tek pjesa politike. E keni të vështirë të mësoheni çdo palëzgjedhje me një drejtues të ri, se mes sa duket dhe ju do keni një drejtues të ri politik në qark. Ne të dy mund të flasim edhe me terma sporti apo futbolli, se dhe ju me sa di e pëlqeni futbollin, po unë gjithashtu, kështu që është e njëjta gjë si për një futbollist profesionist që i duhet të japi më të mirën e tij në një ekip ku trajneri mund të ndrohet, kapiteni mund të ndrohet, po në fund fundit objektivat janë të njëjtat, që është fitimi i çdo ndeshje. Kështu që ne jemi të fokusuar, kemi të gjithë kapacitetet e duhura për të qenë një ekip i fortë që do të futet çdo betejë për ta fituar. Shumë lëvizje e kishte në drejtuesit politik, surpriza, ashtu si që kishte më herët edhe në qeverin e të Rama, po përpiqet Zoti Rama të ndryshoj disi imazhin e Partisë Socialiste në prag të zgjedhjeve, pas 12 vjetësh në pushtet, me shumë akuza, me shumë personazhe që hynë e dalin në dyert e SPAK-ut, nën hetim apo edhe tashmë janë çuar për ndjekje penale apo janë dënuar. Kjo e fundit e SPAK-ut është pikërisht një nga betejat e fituara të Partisë Socialiste, sepse më në fund shqiptarët kanë një drejtësi që bën drejtësi, ku të gjithë janë të barabartë para ligjit dhe askush nuk ndihet pak më i barabartë se të tjerët. Është diçka që shqiptarët jo vetëm e kanë ndruar, por është një nga reformat më të rëndësishme të shtetit shqiptar që ka ndodhur në historinë e tij, sepse është një nga halkat kryesore apo një nga gurët e themelit që afron Shqipërinë me standardet e Bashkimit Evropian. Kështu që në këtë drejtim jemi të qetë, totalisht të fokusuar në ato çka është objektivi ynë, që do të thotë ecja para me reformat e tjera në të njëjtë, po aq kyçe sa dhe kjo e reforma e sistemit të drejtësisë, dhe besojmë se do të arrijmë të njëjtat rezultate kudo ku ne jemi në proces vazhdimësie. Pastaj sikurse e thash, betejat elektorale për Partinë Socialiste janë bërë diçka e përditshme. Ne nuk është se kemi një betejë elektorale një në 4 vjet, ne kemi betejet tona elektorale çdo ditë të mandatit qeverisës. Dhe duke parë në këtë këndvështim, në këtë fokus, Partia Socialiste arrin të ketë ritmin e dur dhe energjinë e dur për të vazhduar, për të ecur para dhe për të qenë fituese. Jo thjesht fituese si një statistik, po për të marrë besimin e shqiptarëve dhe për t'u kthyer atyre me punë. Po bravo. Në fundit shqiptarët janë njerëz që din të vlerësojnë punën dhe jo gunën. Ju vërtet e vlerësoni SPAK-un, por ata që shkojnë në SPAK nuk shkojnë se kanë punuar mirë për qytetarët, por shkojnë se kanë abuzuar me pushtetin që janë dhënë nga qytetarët, me taksat e shqiptarëve. Kjo e dëmton edhe socialistët, ule dhe pak besimin e qytetarëve, se vërtet shkon atje dhe ju thoni ne jemi në regull se po vepron drejtësia, por ka edhe një përgjegjësi qeveria që e mban. Përgjegjësia e gabimit për çdo njeri është personale. Pastaj sa njerëzit besojnë apo e ndjekin dhe japin
mundësin për të vazhduar para Partisë Socialiste, këtë e tregojnë një vetëm zgjedhjet e fundit, po do të tregojnë edhe zgjedhjet që do të vinë. Në fund fundit, të drejtësia është pikërisht për atë, ka ekziston dhe ekziston në tokë, në fakt, nuk ekziston në parajsë, në tokë ekziston për mëkatarët.